Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, mirë se po takohemi këtë javë me emisionin personale. Sonte për të rrëfyer kemi deputetin e Partisë Demokratike të Kosovës, njëri ndër deputetet më të ri të Kuvendit të Kosovës, fjala është për zotin Andin Hoti, njëherit edhe djalin e veprimtarit të çështjes kombëtare Ukshin Hoti. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Faleminderit në fakt edhe për ftesën që të jem pjesë e emisionit tuaj. Është kënaqësi. Do të flasim përgjithësi për punën tuaj, por do të ndalemi, nuk mund të lëm anash edhe për të flasim edhe për babain tuaj, meqense jemi edhe në 20 vjetorin e zhdukjes babait tuaj nga forcat serbe. Për fillim do të shohim një profil për juve, pastaj do të vazhdojmë me bisedën. I lindur në vitin 1986 në Prishtinë, është djali i politikanit, profesorit, filozofit dhe veprimtarit të njohur të çështjes kombëtare në Kosovë, Ukshin Hoti. Andin Hoti deri në moshën 11 vjeçare jetoi në fshatin Krush e Madhe, më pas emigron në Zvicër deri në vitin 2002. Ka përfunduar studimet në Fakultetin Ekonomik, Dega Menaxhment. Ishte drejtor dizajni në gazetën Infopress, udhëheqës divizioni në Ministrinë e Integrimit Evropian dhe zëvendës kryetare i Rinisë Demokratike të PDK-s. Është pjesë e Partisë Demokratike të Kosovës dhe aktualisht deputet nga radhët e kësaj partie në Kuvendin e Kosovës. Është antar i Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike dhe Komisionin për bujqësi, pylltari, zhvillim rural, mjedis e planifikim hapësinor. Andin Hoti ka kërkuar jo pak herë nga autoritetet vendore që të bën përpjekje për të zbardhur zhdukja misterioze e babait të tij nga burgu në vitin 99. Jeton në Prishtinë me nënën Sevdien dhe motrën Brisilda. Si ju duk profili? Shumë mirë, faleminderit. Ishte kënaqësi në fakt me po. Këto fotos ne nuk kemë edhe kohë me gjitha shpesh, po mirë. Është kthim kohë. Do të shohim edhe një fotografi tani në ekran dhe do ta komentojmë. Po. Fakt është unë si fëmijë, po shihet, është fotoja e vetme që e kam unë me babën këtë kohë, është që foto që e kam gjetë pas luftës mandej, dhe është fotoja e vetme që keni me babin tuaj? Është fotoja e vetme që e kam. Cilat kanë qenë raportet të juaja me babin tuaj? Si e mbani mend? Unë kom linë 86 edhe u tha në fillim të emisionit, babi në 92-ën është burgos për herë të dytë, që unë kom qenë 6 vjeç, po është shumë edhe i burgut pas një kohë e 3 muaj. Në 94-ën është burgos për herë të tretë dhe kohën time me babin e mbaj mend kryesisht në burg. Natyrisht që mbaj mend edhe pak të asaj pjesës ku, edhe pse kam qenë shumë i vogël, po kur nuk ka qenë në burg, e di që shtëpinë ku kemi jetuar, që tashmë është shndruar në shtëpi muze, e di për kujdesin e tij që u mundu për aq kohë sa ka qenë jashtë burgut me pas për neve, edhe muj me cek në detaj aty këtu që më kujtohet. Unë jam i du qend, i du kafsht shumë. Edhe e di që si fëmijë qeni parë, kafsha e parë që e kum pas, ka qenë ajo pikrisht që babi ma ka dhuru ku e ka gjetë ky din. Edhe u mundu me një formë që edhe pse ka pas punë tjera, ka pas angazhime tjera, e trysni e presionet vazhdueshme, po u mundu me gjetë atë kohën e vetë për kujdesin që e ka një prind ndaj fëmijës me tregu ndaj meje. E di edhe një rast tjetër kur si fëmijë jam tut, nuk e maj mend më për çka, po kom pas frikë edhe në atë kohë babi ka posedu një armë, edhe përmes me atë armë mundu me më dhonë me një formë trimni, mundu me mbrojt, me më tregu që s'ku zonë kush me më prek, se ajo është aty që mbron para gjithve cilat këshijat që mujnë ndodhë. Edhe pse keni qenë i vogël në moshë, a keni pas rastin ndonjëherë të bisedoni apo ndoshta ta dëgjoni duke biseduar me nënën tuaj për çështjet kombëtare? Shumë i vogël kam qenë faktikisht dhe nuk muj me majt mend gjana tilla se
Në 94 nuk kom qenë 8 vjeç, kur babi është burgos, deri në atë kohë nuk më mbajt mend gjana kombëtare. E kalon juve ndonjë porosi diçka për atë dheun, apo që mbani mend? Babi faktikisht porosit ose për mu, po dhe për gjithë shqiptarët, i kalon përmes librave ti, përmes filozofisë politike, që është njëri prej librave ti, po dhe libra tjerë që i ka shkru edhe dorëshkrime tjera që fatkeqësisht nuk janë butu ende deri më sot. Ajo që ka unë personalisht e mbaj mend me to është pjesa, që tash pjesa e burgut, ajo që ka kohëve të fundit e kom gjetë, është edhe një pjesë, një tendencë e babit që me formu një lloj komunikimi me mu edhe me motrën natyrisht, përmes letrave edhe pse kom qenë moshë shumë të vogël, 8-9 vjeç, po mendoj që ka desh me ma kriju qysh në atë kohë një kulturë. Keni letrat që ka dërguar nga burgu? Është një letër që e kom gjetë tash së fundi, po nuk e kam me vete këtu. Është një letër që faktikisht ja ka dërgu Hallës, po për mu. Është një letër që unë i kam shkru në atë kohë që nuk po mu me marrë pjesë me njënin prej seancave të vizitat burgut. Edhe i ka arë mirë shumë që unë i kam shkru letër dhe pse moshë shumë i vogël, edhe ma ka këthy mandej atë letër për mes Hallës, tash e kom pa, që përveç që i ka arë mirë, ka tentu qysh në atë kohë me formu një kulturë të tillë që me u komuniku për mes shkrimeve, që natyrisht për kuptoj pse. Që prej atëherit me fillu me u ngrit, natyrisht unë edhe motra jam për mes shkrimeve. A mbani mend takimin e fundit? Po, takimin e fundit është Si ka qenë? Takimin e fundit është në dhjetor të vitit 1998. 4 muaj para se unë me u largu prej Kosovës, sepse në mars të vitit 1999 jam largu, në Mitrovic të Sremit, është, këtë e kom thonë edhe më herët, takimi fundit me babin është jo i mirë, jo asin takim burg nuk është i mirë, po kjo ka qenë ndoshta më ironi, takimi më iron që ne kemi pas, unë si fëmijë që e kom pas, sepse nuk na kanë leju me fol hiç. Në gjuhën shqipe, në gjuhën sërbe, natyrisht babi nuk ka leju me fol, unë s'kam ditë ashtu kështu, po halla, agje, këtë tjertë, dhe nuk në kanë leju me u prek. Takimi ka qenë mes grillave, ne kemi qenë këtë anë të grillave, dhe babi ka qenë anën tjetër të grillave, po veç që ka ndodhë në takim ka qenë veç mu po, jemi po fizikisht, kemi ndajt diku, nuk e di 10-15-20 minuta, edhe jemi largu për ati takimi. Dhe nuk keni folur asnjë fjalë? Jo, asnjë fjalë. Kjo është era fundit që e kom pa babin unë, si andin. Po pastaj, andin ju keni vazhduar jetën në Zvicër? Faktikisht po, mami ka qenë ajo që shumicën e kohës është për kujdes për mua edhe për mamin, edhe për motrën. Muj me thonë që e ka luajtur edhe rolin e dy prindërve. Edhe në mars të në vitit 1999 ka qenë pak para masakrës të madhe që ka ndodhur në Krusht të madhe. Mami ka gjetë një formë, një lidhje, nuk e di tash se si ka qenë e lidhje. A keni qenë të kërcënuar gjatë kësaj periudhe sa keni pas babin për, po nuk e mbani me? Nuk e mbaj me, nuk kom qenë fëmijë. E di që njëri prej bashkëfshatarëve në Krush e ka tregu një historik të vetin të luftës. Unë po e tërgoj historinë se si e ka treguaj, që në disa herë më kanë kërku edhe mu gjatë luftës për klasë, edhe mu edhe motrën, si fëmijët e ukshinë, disa herë i kanë kërku forcat sërbe, edhe e di që njëri prej tyne është maltretu edhe është re keq nga forcat sërbe, për me tregu ku janë fëmijët e ukshinë, por ne nuk kemi qenë Kosovë në atë kohë, kemi qenë Zvicër. Ashtu si që të regua, mami ka gjetë një lidhje edhe përmes Shqipërisë, pastaj jemi largu dhe kemi shku azil në atë kohë, në mars 99 në Zvicër. Çfarë keni bërë atje? Si keni vazhduar jetën? Keni pasur dikë të afërm atje, apo? Unë kam qenë fëmijë në atë kohë, dajen e kam në Zvicër, po i kam edhe djemë të Hallës në Zvicër, edhe këtë rast po e tregoj, nuk e di që kam tregu ndonjëherë, në kohën kur jemi vendosë në Zvicër si azilant, ditën e parë, 2-3, në kanë vendosë me një kamp. Nuk e di mua ka qenë kamp ushtarak apo çfarë kampi ka qenë, dhe unë si fëmijë natyrisht i ka ndo, burrat edhe femrat i ka ndo veç,
me kate ku kanë flajt. Unë si fëmijë më ka taku me flajt me nanën, po njëri prej atëherë, a ka qenë ushtar apo çka ka qenë, nuk e di, në Zvicër, më ka largu prej mamit, më ka tërheq dhe ka dashur me më qunë podrum në kuzhinë. Në kuzhinë podrum nuk ka qenë kërkush në atë kohë, ka qenë ora 12 një natës, nuk e di, po mandej tjertë, shqiptarë tjerë që kanë qenë azilant, po një ajcione, më kanë pështu, po e them, sepse çka ka mujtë me mdo, nuk e di, po e di që kam dëgju më avon, sepse në atë kohë kam qenë veç 12 vjeçar, kam dëgju më avon që ai ka qenë sërb. Sërb, po punojnë për Zvicrën. Po kom pështu edhe prej kësaj pjese. Mandej mi vendosni një shtëpi të azilit në Zürich, kështu quajtur, më kom kry 2 vite të shkollës në Zvicër, kom kry klasën e 6 edhe të 7. I bjen atje se është sistem tjetër me Kosovën. Pas vitin e 3, po, nëse nuk ka bëj, nuk e di, nuk kemi mujtë mu ambientu asnjëherë. Zvicra është vend perfekt. Zvicra i ka gjithat mirat, ka rregull, ka rend, edhe është një vend që ka stabilitet edhe social edhe financiar të mirë. Po, unë thëmë shpesh du që Kosova më bo Zvicër, por nuk kisha dash asnjëherë që shqiptarët me shku në Zvicër apo kudo tjetër. Sepse faktikisht nuk është vendi jotë kur. Edhe të pas parasysh këto gjithmonë kemi tentu mu këthi Kosovë. Edhe pse fëmijë, po nana ka qenë ajo që kryesisht ka kërkuar që më kthy në Kosovë në vitin e 3, edhe pse si nxënës tregova kam qenë pa ta arrit me korrë një sukses, se u bona e mësova gjuhën shumë shpejt, edhe atje është me shkollë sistemi arsimit, edhe arrita me dalë në gjimnaz, brenda një vit e gjysë, po duke qenë që kam qenë azilant, shteti nuk ma paguajke shkollimin e më të tjeshëm edhe u duf me u këthy mandej në Kosovë. Në 2002 në falë, kemi arë në Kosovë e me këthy. Kur keni dëgjuar për babajnë tuaj, për fatin e ti, keni qenë në Zvicër në atë ku? Po, në mars në 99, po, kemi qenë në Zvicër, në majt në 99, po, faktikisht, kjo gjendja e babajt tim, me kam thonë në disa, kjo gjendja me qenë me pas prindin e zhdukur, unë mendoj që është ma e rëndë sa me pas të vramë, të vdekun, sepse e dingë s'pa ku është. Edhe gjithmonë kemi mbajt, hajtë se ndërshta e gjojnë sot, ndërshta gjindet nesër, ndërshta gjojnë, çdo ditë jemi zgjuar me këtë shpresë që vazhdojmë edhe sot, jo veç unë, po edhe mbi 1647 familje tjera, vazhdojmë edhe sot me mbajt atë shpresë, ndoshta mos sot po gjindet diçka. E po, unë kam qenë në Zvicër në atë kohë kur babin e kanë marrë forcat serbe nga burgu i Dobrovës, po kam qenë njëjtën kohë edhe 2 familjarë tjerë të mi janë vra në luftë, është qyshi, është plagos faktikisht edhe ka vdek pas një kohë shumë të shkurtë në shtëpi, po është edhe Agja që tashmë është dëshmor që e kanë vranë luftë. Për Agjën kam dëgju se kam qenë Zvicër që e kanë vranë luftë. Do të shojmë tani një storje të përgatitur për Ukshin Hotin për veprimtarinë e tij dhe pastaj do të kthehemi sërish në studio. Ishte politikan, profesor, filozof, hulumtues shkencor, advetar dhe veprimtar i shquar i çështjes kombëtare në Kosovë gjatë viteve 80 dhe 90. Ukshin Hoti lindi më 17 qershor të vitit 1943 në Krusht të Madhe të Raovecit, kreu me sukses shkollën fillore dhe atë të mesme në Prizren dhe në Prishtinë. Pas diplomimit Ukshini vijoi studimit në vitin 1964 në Zagreb, ku diplomua për shkencat politike dhe u dallua si student i veçantë. Më pas në vitin 1968 kreu dhe 2 vite post-universitare në Beograd, ku ndoqi fushën e tij të preferuar të marrëdhënieve ndërkombëtare në fushën e ekonomisë dhe politikës. Më pas ai vazhdoi specializimet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vitin 1978, pasi kishte fituar bursën Fulbright, udhëton në SBA, ku specializoi në Universitetin e Washingtonit, më pas edhe në Universitetin e Chicagos dhe të Harvardit, dhe gjatë specializimit mori pjesë në disa simpoziume shkencore të organizuara nga kongresmenët dhe senatorët amerikan dhe Universitetin e Harvardit. Por pavarësisht kushteve të ofruara nga Universiteti i Harvardit, Hoti kthehet në Kosovë dhe doli hapur me idetë e tij për një lëvizje për liri.
Ky ishte edhe fillimi I vuajtjeve, dhimbjeve dhe burgosjeve të njëpasnjëshme. Ukshin Hoti ishte njeriu që punoi shumë për filozofinë e çlirimit të Kosovës, I përndjekur vazhdimisht nga forcat jugoslave, prej majit të vitit 1999 ka humbur gjurmët. Në vitet e 70-ta, Ukshin Hoti kishte qenë I angazhuar në disa pozita të ndryshme të natyrës politike dhe arsimore në Kosovë, ku fillimisht kishte rënë në kundërshtim me udhëheqësit jugoslav në Kosovë dhe me sistemin e regjimit jugoslav në Kosovë. Më 13 mars të vitit 1981 organizohen protestat masive studentore të cilat kërkonin të drejta për shqiptarët brenda Republikës Federative Socialiste Jugoslave. Ukshin Hoti më 19 nëntor të vitit 1981 si profesor I Universitetit të Prishtinës del haptazi dhe mbështet fuqishëm kërkesat e studentëve shqiptar për shpalljen e Kosovës Republik. Pas kësaj deklarate, më 21 maj të vitit 1982 dënohet nga regjimi jugoslav me 9 vite burg me akuzën për mbështetjen e separatizmit apo ndarjes të Jugoslavisë. Qëndroi vetëm 3 vite në burg pasi në vitin 1983 Gjykata Supreme e Jugosllavisë në Beograd kishte reduktuar dënimin e tij nga 9 vite në 3 deri në 5 vite. Në fillim të viteve 90, Ukshin Hoti sërish I persekutuar nga regjimi serb I Miloševićit reaktivizohet në politikë në lidhjen demokratike të Kosovës si kryetar I degës së LDK-s në Rahovec. Më pas në vitin 1985 lirohet nga burgu, por izolohet në fshatin e tij të lindjes në Rahovec. Por herë të fundit arrestohet në vitin 1994 nga policia serbe me akuzën e ushtrimit të aktiviteteve armiqësore kundër Jugosllavisë dhe për pjesëmarrjen e tij në lëvizjet për Republikën e Kosovës dhe dënohet me 5 vite burg. Më 16 maj të vitit 1999, pas lirimit të tij nga burgu I Dubrovës dhe pas daljes së tij nga qelia e burgut, zhduket nga policia serbe pa lënë gjurmë dhe që nga ajo datë nuk dihet asgjë për të. Amëndësimet për fatin e Ukshin Hotit janë të shumta. Kemi përmbyllur duke thënë që amëndësimet për fatin e Ukshin Hotit janë të shumta. Kanë kaluar pra 20 vjet që nga zhdukja e tij. Çfarë mendoni ju që kanë bërë institucionet tona për të luftuar për fatin e të pagjiturve, jo vetëm të babait tuaj, mirë po kanë mbetur edhe rreth 1700 persona të tjerë të zhdukur nga lufta e fundit në Kosovë? Po, krenore, faktikisht me 16 maj të këtij viti ka qenë edhe akademia kur shënu përvjetori I 20 I zhdukjes babit prej burgut të Dubrovës dhe edhe në këtë akademi, po edhe sot këtu po e thamë që përvjetorët të tilla janë të mira për me u kujtu veprimtaria, për me u kujtu babi, sepse ka qenë mandej edhe të rjetë shkëndësor aty. Po nuk janë të mjaftueshme asnjëherë për ne familjarët, po nuk mendoj as për dikë tjetër. Nëse mbesin vesi përvjetore dhe nesërmen nuk ndërmerret asgjë për zbardhjen e fatit të babit apo dhe të tjerëve që janë të zhdukur në Kosovë. Ndoshta pak prej pamundësisë të institucioneve të Kosovës, për shkak se të gjitha thonat, gjithë komplet landa e tillë ka qenë në dorë të EULEX deri para një viti, nëse nuk ka baj. Me gjatë bisedës që kam pas me njërin nga anëtarët e Komisionit Qeveritar për zhdukur vitin e kalum, ai më tha që ende nuk kanë mujt me I marrë dokumentacionin prej EULEX-it, ende nuk kanë mujt me I marrë thonat, faktet që I kanë prej tyne, sepse ata kanë pas deri tash në dorë, po në anën tjetër edhe Kosova, edhe faktori vendor nuk e kanë ngritë zonin, nuk e kanë ngritë këtë temë deri më sot, po flas deri me kohë të afërt, as sa duhet, sepse nuk e kanë marrë në agjendat e tyre shtetërore, në agjendat se cila politik, se cila parti politike, pa dallim. Deri më sot nuk e kanë marrë, nuk kanë pas në agjendat e tyre prioritet çështjen e zhdukurve. Edhe kjo kon ajo që e kam ngritë zonën tash disa herë në parlament, edhe në dialogun Kosovë-Serbi, sepse duhet me qenë prioritet, duhet me u zgjidh kjo çështje. Prandaj unë I fajsoj edhe faktorin vendor, por dhe shoqatat humanitare që marrë me këtë çështje, nuk e kem dëgjuar për përvjetore, gjithmonë e kem dëgjuar çështjen e zhdukurve për 27 prill, kur është dita kombëtare e zhdukurve, ose në gusht kur është dita ndërkombëtare e zhdukurve, ose edhe me 16 maj për babin, po jo ditëve tjera.
jo gjatë 362 ditë tjera. Dhe thotë, unë mendoj që ka qenë dashur gati çdo ditë me qenë temë kjo, si në media, si në politikë, si kudo shoh tjetër, edhe me u mundu me bo një presion. Sepse Kosova vetëm nuk mundet me bo presion ndaj Serbisë. Mundet, po nuk merr parasysh. U mundu me bo një presion te bashkia ndërkombëtare që ata mandej me bo presionin dhe trysnin në Serbi për me u zgjidh kjo çështje. Prandaj as faktorin vendor, po as faktorin ndërkombëtar nuk e kam pas çështje, nuk e kam pas me seriozitet këtë çështje deri më sot. Po shpresoj shumë që jo po shpresoj, po edhe e kam bisedu edhe në parlament, e kam thonë në foltore, po edhe me kolegë tjerë deputet, po e kam thonë edhe disa antarë të ekipit negociator që janë tashmë që pa u zgjidhur kjo çështje nuk kem çka zgjidhim me Serbinë. Nuk kem çka përfundojmë me Serbinë, nuk kem çka bëjmë marrëveshje finale me Serbinë, po kur çështja është dukur. Pas 20 vjetëve tashmë po flitet, do thotë është marrë një iniciative dhe nga ana e kryetarit kuvendit Kosovës për themelimin një tribunali cili do të gjykonte krimet që ka bërë Serbia në Kosovë, se mendoni që është marrë kjo iniciativë pikërisht pas 20 viteve dhe a e quani që është e vonshme kjo? E vonshme gjithmonë, po më mirë se kur është. Edhe unë jam i prirur ndaj asaj që çdo ide e tillë është tuf me u përkra, jo vetëm për me, po për gjithë edhe politikës në Kosovë, po edhe qytetarëve. Nuk është vonë kur me i denu krimet serbe tek e fundit, sepse ato krime kanë me mbetë gjithmonë derisa të fitojnë drejtësinë. Kanë me mbetë, janë krime, masakrat kanë ndodhur në Kosovë. Tendenca për zhdukje një popullit tërë, për gjenocid kanë ndodhur në Kosovë. Këtë nuk e kam thënë unë. Këtë ka thënë edhe Bill Clintoni në vitin kur e ka sulmu 99-ën, kur e ka sulmu bombardu Serbinë. Arsyeja pse ka bombardu Serbinë nuk është kjo. Edhe unë e kom marrë një fjalim tje në parlament për tribunalin ndërkombëtar. Unë po mendoj që gjitha familje tjera që janë të prekur direkt nga lufta e fundit në Kosovë, po ato që nuk janë të prekur direkt, mendoj që jemi të lehtësuar pak a shumë sepse na u ka kriju një shpresë që drejtësia do të vijë në vend dikur. Na u ka kriju një shpresë që ky tribunal natyrisht që nuk është i lehtë. Edhe kryetari Veseli kur e ka inicu këtë tribunal e ka pas kjo që nuk është e lehtë, nuk mund është nesër për të themeloj. Po ideja si ide ka qenë shumë e mirë. Edhe unë mendoj edhe prapi bëj thirrje edhe këtu, po edhe në parlament ku më thonë, s'po kush shqiptarët, partitë politike shqiptare, as në ide, as në ndër nuk e kumë pas që nuk kanë me qenë bashkë në këtë pikë. S'po ku liderët shqiptarë, gjithë politikanë shqiptarë, po edhe qytetarët, në këtë pikë duhet t'jenë bashkë. Nëse, sepse po flitet edhe në media gjithmonë që mundet me dështu, mundet mos mu arrit mu bo, nëse dështon. A besoni ju që do të arrijë të jetësohet? Po, unë besoj. Natyrisht jo vetëm me punën tonë, po duke pas përkrajnë edhe të faktorit ndërkombëtar, duke pas përkrajnë edhe drejtësisë vete, unë besoj që ka mu kriju tribunali. Bisedimet për tribunali kemi përfundu dje, unë jam shumë i bindur që shumë shpejt, jo vetëm Partia Demokratike e Kosovës, po jam shumë edhe Aleanca dhe Nisma që jemi koalicion, po jam shumë i bindur që në momentin që del votimi për tribunal në kuvend, që nuk besoj që shkon ma larg se 2 javë, edhe partitë opozitare do ta votojnë. S'po kush shpresoj ashtu. Uroj të jetë ashtu. Sepse a shihni që kanë disponim të tillë? Du në vete që ata me pasën disponim të tillë, pa marrë parasysh problemet dhe natët politike ditore, politika ditore. Kjo nuk është politikë ditore. Është një nismë që kemi prisë 20 vjetë. A do ta ketë përkrahjen edhe ndërkombëtare? Besoj që po. Sepse ndërkombëtarit tash e kam tu bazu në këto, e kam përkrah Kosovën. Si e vlerësoni gjestin e deputetes së Partisë Demokratike të Kosovës, Flora Brovina, e cila në seancë javën e kaluar ka publikuar disa fotografi të cilat dolen që nuk ishin të vërteta? Unë faktikisht aty kam qenë prezident në Akademi të Babit, po nuk do të doja asnjëherë që fokusin e tribunalit me largu
të një gabim që ka ndodhë një zonë shumë ndërume që është Flora Brovina. Edhe fatkeqësisht ka ndodhë. Fatkeqësisht që një javë ditë media nuk folet për tribunalin, nuk folet për krimet që për një me ka ndodhë në Kosovë dhe unë mujmë i dëshmu. Edhe gjithë qytetarët e Kosovës mujmë i dëshmu edhe djetë ashtë në parlament. Nuk ka nevoj në dojnë dokument mu dëshmu, ka nevoj veç që atyre muajve me shku me hesëm shatrat që ka ndodhë krimet, masakrat. Edhe nuk të vymë fakt më e madhë me ditë që ka ndodhë masakra në Kosovë. Ajo që ka ndodhë me deputetin Flora Brovina, naturisht që është e papranueshme. E ka thonë edhe Flora Brovina, ka kërku falje edhe deputetja Flora Brovina. Mirë po, deputetja Flora Brovina për mu, po mendoj që për gjitha ata që e ka njoftë është heroin. Ju e dini veprimtarinë e deputetit Flora Brovina prej kur ka linë të me sot. E dini edhe vitet burg që i ka mbajt për neve, nuk i ka mbajt për veti ato vitet burg. Edhe veprimtarinë humane pastaj që ka pas. Ky ka qenë i gabim, nuk e di se si ka ndodhur, nuk e di nëse është me tendencë të dikuj dhe ja ka servu dikush të e ditë moshën e saj qëtym që e ka. Edhe ja ka servu dikush atë fotografi, edhe ajo... Duhet të bëj publike të tregoj se nga kush është manipuluar, sepse për këtë rast kanë shkruar gjitha mediat, madje mediat në Serbi çdo ditë përsëri vazhdojnë të shkruajnë, duke quajtur kështu të pavërteta dhe krimet e tjera të cilat kanë ndodhur në Kosovë. Po, pikërisht kjo ka qenë një penalti, kështu të them, për Serbinë, sepse ata mundohen që mundohen që mi relativizu të gjitha krimet me një gabim të tillë, po nuk di pse e kam përshtypjen që ma shumë media tona kanë shkruar se ato në Serbi për këtë çështje. Nuk e di pse e kam këtë përshtypje, nuk di pse komplet fokusi i tribunalit dhe i krimeve që ka ndodhur në Kosovë është vendosur në një gabim i deputetës Brovina. Nuk i di vendimet e saj, unë nuk muj me fol në amend të saj, nuk muj me thonë që nuk ka bërë një gabim të madh, të kushtueshëm. Sidomos për neve që 20 vite kemi luftu për një drejtësi, që 20 vite kemi punu për me uqit e vërteta në pa, po nuk mendoj që është duft me i po gjyq publik deputetës Brovina për një gabim tillë që e ka bo. Natyrisht që ajo duhet me tregu patjetër se si ka ndodhur kronologjia. Ndërsa që ka pasur indikacione ndoshta nga jashtë. Diçka ka ndodhur, nuk muj me folë sot. Po është e habisme çka ka ndodhur. Po e përsëris edhe një deputetin Flora Brovina e ka provu në lëkurë të vetë një gjatë tillë. E ka provu në trup të vetë krimet e Serbisë në Kosovë. Prandaj është shumë e habishme edhe e gabueshme që komplet fokusi i tribunalit me u vendos të zonja Brovina edhe me minu një farë forme kauzën pse kemi... A mendoni që duhet të japë dorëheqje Flora Brovina? Është vendimi i saj që unë do të respektoj cilë do që është. Do të ndrojmë tenë tani, andim do të shohim një fotografi në ekran. Okej. Pse fillimisht vendosët që të hynin politikë? Pas në harru këtë foto. Po, në politikë kam hynë në 2012, deri në atë kohë nuk kam qenë në asnjë parti, natyrisht asnjë parti politike, po asnjë organizatë që merret me politikë, dhe në, t'i thënë drejtën, as nuk ju marrë heq, nuk më dosh me ditë për politikë, të e ditë, të e posë parasysh që ka i ka ndodhë familjes tëmë pikërisht prej politikës. Po në 2012 një mbind, paka shumë ka qenë kryetari Veseli në atë kohë që më ka ftu, me u bashkangjit Partisë Demokratike të Kosovës. Mendoj që e bona një moshë të caktuar edhe t'u lexu edhe veprat e babit, unë kom pasur gjithmonë respekt prej qytetarëve të Kosovës, kom gëzuar një respekt madh për shkak të babit. Edhe për shkak kjo ka ndodhur për shkak të veprimtarisë të babit, natyrisht që ka qenë veprimtari politike. Edhe fillova me ndu që ndoshta është mirë, babin e kam të shtukun, me pas qenë ai, ndoshta më kishte këshilluar dhe kisha vepruar çdo që kishte thënë ai, po ndoshta është mirë me vazhdu një kontribut të tij, edhe unë si djali i tij me aq sa mundem, edhe më mundu me jap një kontribut për vendin tim ku jetoj, për Kosovën, për shqiptarët në përgjithësi. Dhe keni menduar që zgjedhja më e mirë është nëpërmjet Partisë Demokratike të Kosovës? Kjo është arsyeja që më ka shtyr Partia Demokratike e Kosovës, edhe pse nuk e marrë me politikë asnjëherë, familja ku përmendej Axha, djali Axhës e të tjerët ku kam kalu kohën e pas luftës,
ata gjithmonë kanë qenë PDK. Gjithmonë kanë qenë me frymin e Partisë Demokratike të Kosovës, deri në kohën kur Hoxha e Mandesh dalë në vetëvendosje. Edhe ka qenë ndoshta edhe pak ndikimi i tyre që më ka bind që Partia Demokratike e Kosovës është partia më serioze në Kosovë, deri Mandejo dhe mbind vetë. Pse kam zgjedhur Partinë Demokratike të Kosovës prej partive tjera është sepse Partia Demokratike e Kosovës lind prej ushtrisë shqiptare të Kosovës. Lind prej njerëzve të ushtrisë shqiptare të Kosovës, natyrisht se nuk është Partia Demokratike e ushtria shqiptare të Kosovës, kjo është e gabueshme, po lind prej njerëzve tyne, edhe e dyta ka qenë Kadri Veseli. Me njerëzit që kom dajt, me ato që kom lexu, gjithmonë më kanë folur për Kadri Veselin se sa i sinqert është, se sa njeri i drejtë është, se sa njeri që faktikisht, po them kështu, nuk ja ka frikën askuj edhe merr vendime të mëdha, si njeri që ka vizion qartë, që mandej mendimi jam është që i kom pa gjitha taj, i kom gjithë gjitha taj, po këto kanë qenë paka shumë ato që kam lexu, edhe për natyrisht veprimtarinë e tij të luftës, para luftës, që edhe ai nuk folë, po edhe nuk janë pa shumica aty, po disa prej arsyeve kanë qenë këto pse unë kam hyrë në partinë. Edhe pse baba juaj ka qenë pjesë e Lidhjes Demokratike të Kosovës, madje ka udhëhequr edhe degën në Rahovec. Faktikisht këtë e lexoj e pash në storje, po. Në storjet e ju, po du të tregoj diçka, në fakt në atë kohë ka qenë veç Lidhja Demokratike e Kosovës, po babi nuk ka qenë më shumë se një muaj në Lidhjen Demokratike të Kosovës, është largu prej Lidhjes Demokratike të Kosovës, po nuk du të flas për atë pjesë të asaj kohe. Para se të shkojnë në burg, babi ka qenë është largu prej LDK-s? Veç një muaj kanë dalë në Lidhjen Demokratike të Kosovës. Sekretari i degës së Rahovecit është largu, për arsye që nuk du me i fol sot. Mandej është themelu, fakt, nuk është themelu, po është thirrë që tjetë kryetari i Unikombit, që edhe aty veç 5 ditë i ka rënë me ndajt sekretari i Unikombit, partisë të Unikombit në Kosovë, edhe është burgos. Ju ka shkuar mendja juve ndonjëherë do bëheni pjesë e LDK-s apo jo? Po, shpesh më ka ndodhur mas luftës edhe deri sot që më thojnë njerëz, ose ti, bravo që jenë PDK dhe babi i shkon në PDK, ose pse jenë PDK dhe babi si shkon në PDK. Babi nuk ka qenë asnjë parti politike. Babi më mendoj që i te kalon partitë politike dhe asnjëherë nuk du me identifiku dikush, babi me identifiku dikush, as me Partinë Demokratike të Kosovës, as me asnjë parti tjetër. Babi është histori tjetër në veti, unë jam histori tjetër në veti. Unë tregova pse kam zgjedhur Partinë Demokratike të Kosovës, sepse besoj në vizionin e saj. Jo për shkak se babi kishte më të qenë në të apo në tjetër. E thamë më herët që kanë kaluar 20 vjetë nga zhdukja e babait tuaj edhe personave të tjerë, mund ta fajsoni edhe partinë tuaj që nuk ka bërë asgjë për këto 20 vite? Gjitha. Nuk e përjashtova as Partinë Demokratike për këtë punë, edhe Partia Demokratike ka qenë pushtet prej 2010-s. 2007. Nuk e përjashtova as Partinë Demokratike që nuk e ka marrë me seriozitet në agjendën e saj këtë çështje. Do të shojmë tani një fotografi në ekran. Është një foto mbledhja e qeverisë Haradinaj. Si vlerëson ju këtë qeverisje? Kështë të lypë vetën në këtë mbledhje. Faktikisht, kur është vendosë koalicioni PDK, ALK-NISMA, po flasë këtë në anën emocionali e mëzu shumë, sepse ku mendu që gjithmonë duhet jenë bashkë ish lider të ish lindorët Kosovës, edhe në politikë tjenë të unifikum, dhe kur është vendosë këj koalicion, e mëzu shumë, e di që këm basë postu dhe një shkrim andej në Facebook, në rrjetet sociale, fitum është po kryeministër Haradinaj, po qeverisin e ti, deri më sot, ndoshta shohë një qeverisje pak më ndryshe se qeverisit e kalume, nuk thëmë që qeverisit e kalume, ku kemi qenë koalicion dhe me LDK-n, në kalume mujnë me qenë të këqia, po mendoj që kjo qeverisje është pak më serioze. Mendoj që qeverisja me kryeministrin Haradinaj është një qeverisje që din me marrë vendime të mëdha, din me hecë për para në ato vendime, nuk din më kthym mrapa. Veprimet e kryeministrit Haradinaj unë i kom përgëzuar në parlament. Veprimi për taksën, që mendoj që çdo shqiptar ka bo mundi krenar, edhe veprimet tjera, tash ka ro fati që në këtë mandat
të themelohet edhe ushtria e Kosovës, natyrisht. Po shumë vendime që marrë nga kryeministri Haradinaj, unë i kam përgëzu edhe në Parlament Kosovës. Mendoj që është një qeveri që e mirë, ajo që ka më pengon, që ka, ujë me thonë dhe kryeministri Haradinaj, kur do qoftë, është që në politikë duhet me ditë edhe më tërheka pak. Në politikë duhet me ditë ka pak edhe me shku mrapa. E këto nuk peshot e kryeministri Haradinaj, sidomos me ngjarjet e fundit që ka ndodhur në Summit Berlinit. Kështu që unë po shpresoj që edhe kryeministri Haradinaj, po në bashkëpunim natyrisht me koalicionin, ka me ditë me bo politikë për të mirë vene gjithmonë, me u tërhekë edhe atër kur të tërhekë. Po në përgjithësi qeverisjet pas luftës, mendoni që ka pasur mundësi të bëhet më shumë për popullin? A ka pas mundësi të bëhet më shumë po gjithmonë. Natyrisht kjo konceptimi i korrupsionit, konceptimet e tilla nuk kanë ardhur pe ajret në Kosovë, kanë ardhur prej asaj që ka ndodhur në Kosovë dhe unë mendoj që duke pranu këto ne mundemi me përmirësuar të ardhmen e këtij vendi. Kosova faktikisht është pavarësu vonë, 11 vite tash, që 11 vite, dhe ka pas përpara shumë punë, se cila agjendë, se cilës parti politike, qoftë ajo para pavarësimit, LDK që ka qenë, apo edhe këto të tjera bashkë me PDK-n që kanë mbajtur si disa vite, kanë pas agjenda ndërtimeve të shumta të infrastrukturës, të arsimit, të ekonomisë e kësajna, po gjitha këto punë që i kanë bu, këto qeverisje deri tash, veç mos me palon edhe me ndodhë korrupsioni, mos me palon me ndodhë me pasnolës, ata nuk mendoj që, nuk mendoj, për me bindën që asë një parti politike nuk e ka në agjendë korrupsion, asë krimin organizuar, asë të tjera. Po me pas mundu ma shumë e forcu drejtësin, gjyqësorin e këto tjera, me u fokusu ma shumë në to, mendoj që ishtë po ma mirë për qytetarët e Kosovës. Dhe ju prapë keni shpresën që Partia Demokratike e Kosovës do të bëj punën më së miri? Po, natyrisht po, gjithmonë. Sidomos me kryetarin Kadri Veseli. Do të shohim pjesën e fundit të këtij emisioni, ku ne komentojmë fotografitë të personaliteteve të ndryshme të politikës, do të shohim foton e parë në ekran. Është presidenti Hashim Thaçi. Po, presidenti Hashim Thaçi. Ajo që kam kujton me presidentin Thaçi, nuk më kujton mu, po e kom dëgju, është vitin 1992, kur babin e kanë këthy në Universitet Prishtinës, sepse e kanë pas largu një kohë, edhe e kanë izolu në fshatën Krushe. Presidenti Thaçi nuk e di çfarë pozite ka pas atëherë për studenta, po e di që ka qenë një iniciativë e tij, e di që ka qenë një kërkesë e tij e ashpër që babi më kthy në Prishtinë, bashkë me të tjerë natyrisht, jo veç e tij, po kjo është e para që e kujtoj që pjesë e asaj që babin e kanë pru në Prishtinë, e kanë rikthy në Universitet Prishtinë për ligjerim, ka qenë presidenti Thaçi, për to natyrisht që kam shumë respekt, po flas në pjesën e luftës, në pjesën e kontributit të tij në Ushtrinë Shqiptare të Kosovës, edhe tash është si president e Kosovës që vazhdoj me respektu, që ka mujë me folë për to që unë mendoj që është gabimi vetëm i tij. Vitin e kaluar kam qenë në Kanadë dhe kem pas diskutim çështjen e shkëmbimit territorieve, çështjen e përshjevjes e këto tjera. Unë mendoj që veç thjesht mos transparencë ose mos komunikimi i hapun përmes media, natyrisht me qytetarët, është gabimi vetëm i tij, sepse unë nuk mendoj që presidenti Thaçi ka pas ose ka me pas ndonjëherë qëllim të keq këtij vendi. E jo më thonë edhe e përmenda Kanadën, në parlament Kanadës kemi qenë. Unë gjithmonë kom mendu që ato që i ka plasu ky për shkëmbimin territorësh, për përshjevjen e këto tjera, kanë qenë një politikë e tij që me ndalë hovin, me ndalë tendencat e Serbisë me prek Mitrovicën Verior.
pjesën e mitërvisës të veriut atje. Po thoni që faji është mediat se ka keq interpretu presidentin? Jo, faji është te presidenti, që nuk ka qenë shumë transparent këtë çështje. Nuk e ka interpretu ato çfarë ka menduar? Nuk e ka interpretu në formë të mirë. Kalojmë tek fotografia tjetër. Është Ramush Haradinaj, edhe pse pak më herët folëm për të. Po, folëm për kryeministrin Haradinaj. Kryeministri Haradinaj, unë faktikisht në aspektin personal, por nuk është edhe personal, i falenderohem shumë për çështjen e shtëpisë muze. Ka qenë pikërisht koha e kryeministrit Haradinaj, koha edhe në komunë Travecë të partisë tij kur ka udhëheq që ka ndërtu shtëpinë muze, edhe që tash fundi e ka finalizuar komplet projektin e shtëpisë muze dhe fazën tjetër që do të vazhdon. Në anën personale këto i falenderojmë shumë. Për anën e luftës nuk kem çka me bisedu as për kryeministrin Haradinaj, sepse i përulëm gjithmonë, jo vetëm kryeministri Haradinaj, presidenti thashë, po çdo ushtari do të ishte shtimtar të Kosovës që ka pas guximin në radhë parë me dalë në fronte pastaj të tjera. Për anën politike, kryeministri Haradinaj e thash, veç duhet me ditë mu tërheq aty ku duhet. Kalojmë tek fotografia tjetër. Është Albin Kurti. Albin Kurti, po. Albin Kurti kam taku për herë të parë. Nuk e di saktë vitin, po ka mujtë me qenë 2010-11, ka ardhur në shtëpi të na. Axhem ka qenë deputet i Vetëvendosjes në atë kohë, pas asaj kohë faktikisht. Edhe është vazhdon me qenë pjesë e strukturave të Vetëvendosjes. Unë kam respekt për Albin Kurtin për veprimtarinë e tij që ka bërë me aq sa di unë. Albin Kurtin e di vetëm më shumë përmes shkrimeve, përmes mediave. E di edhe një rast kur Albin Kurti ka qenë burg me babën, dhe e di një rast kur ka dhënë intervistë për media. E di, mandej kum po edhe video tjera ku ka qenë bashkëpunëtor edhe Adem Demaçit në kohë lufte. Po të Albin Kurti, të politika Albin Kurtit, sepse në vitin që e përmenda 2010-11, tash me sa më kujtohet, Albin Kurti më ka thonë që jemi tu punu tu bazu në platformë të Ukshin Hotit, tu bazu filozofin politike të Ukshin Hotit. Po, mendoj që politika Albin Kurti dhe Vetëvendosja në përgjithësi prej mas lufte deri sot ka ndru shumë herë qëndrimet e saj. Na i dim fillimet e Vetëvendosjes kur nuk e kam pranu as Kosovën si shtet, as emblemat e saj, as policinë e Kosovës si policitë e saj, që mandej dikur i pranun, edhe qëndrimet fillimit që kanë qenë Bashkimi Kombëtar dhe jo Republika e Kosovës, që unë mendoj që tu ka qenë gabimi kryesor që e kanë keq kuptuar ndoshta filozofinë politike të Ukshin Hotit, e mandej e pranun Republikën e Kosovës, tashmë ka filluar dhe mu harru Bashkimi Kombëtar, po du me citu babën ku ka thonë që Republika e Kosovës dhe forcimi i saj duhet bëhet dhe është si halk drejt Bashkimit Kombëtar. Mund të gjithështu e kanë keq kuptuar këtë Republikën e Kosovës, sepse nuk e kanë pranuar asnjëherë. Për ndryshe sot kam raporte të mira edhe me Albin Kurti në Parlamentin e Kosovës, më respekton e respektoj, po mendoj që i ka politikën e gabueshme. Mendoj që se në preo. Jo vetëm ky, po edhe Vetëvendosja në përgjithësi ka gabime në Kosovë, e pranova, po që ka gabime në Kosovë. E pranova, duhet me pranu gjithë që ka gabime në Kosovë, po ne duhet me qenë të prirur me gjithë zgjidhjen e gabime. Unë mendoj që për me u lecu qytetarëve të vendit jetën në Kosovë, duhet mu fokusu në zgjidhjen. Asnjëherë nuk e shoh as Albin Kurtin, as Vetëvendosjen kur del në foltore të fol për zgjidhje. E shoh të fol për gabimet. Tu e akuzu për dëkën, ato le dëkën, po jo cila është zgjidhja. Prandaj që ky është gabimi që mendoj që këta mundin me ndryshu gradualisht. Kalojmë tek fotografia e fundit për sonte. Shpend Ahmetin, është kryetari i Prishtinës, po nuk kum lidh diçka personale me kryetarin e Prishtinës, nuk e kum taku në herë në jetë. Nuk e keni takuar asnjëherë Shpend Ahmetin? Jo, nuk kum taku asnjëherë Shpend Ahmetin. Një mesazh në herë e di që ja kom dërgu në Facebook, e di që mu ka përgjigj me një herë, nuk e di për shka ka qenë për një problem i lagjes. Mendoj që e pa të fillu mirë punën e tij në Prishtinë, po e ka degradu në qaq mas,
tash. Ndoshta pse nuk po ka kohë më marrë me komunën e Prishtinës, me Kryeqytetin e Kosovës. Ndoshta se është fokusuar në dialogun Kosovë-Serbia, po ku e di unë pse, po mendoj që sot i ka qenë durt për komunës Prishtinës. Komuna e Prishtinës ka probleme që është mëdha, sa që nuk ki nevojë as me zbulu diçka, nuk ki nevojë as me shkru diçka, ki nevojë veç me u zgjuar me nxjerrje gjumit dhe me hecë dhe shet se ka lënë probleme. Komuna e Prishtinës unë nuk po shoh ndaj zgjidhje, se kështu jetoj, Prishtinë jetoj që 15 vite. Po mendoj që Shpenda Ahmeti o duhet më tërheq prej komunës Prishtinës, ose duhet më fokusu në komunën Prishtinës komplet. Fillimin e tij tash i ka pas të mira, platformat e tia i ka pas të mira, sidomos në fushat, kam pëlqy, por nuk e di që në realizu në e herë. Prishtina veç sa është në gurfat ma shumë prej ti. Për ndrysh, si djallë nuk e nja kush është, nuk e nja qush është, kam respekt për asë sa një sekretar të komunës. Ndim, Leo, t'ju falenderoj shumë për kohën që keni gjetur t'jeni pjesë e misionit personale për cilur në kujtes punën tuaj, po ashtu edhe për veprimtarin e babait tuaj. Falenderit për juve, është kënaqësi tash edhe fillim që me qenë pjesë e misionit tuaj. Natyrisht kur foli për babën gjithmonë e kam atë pjesën emocionale se duhet me kujtu histori dhe të kalume, po mendoj që ka dalë mirë emisioni, natyrisht edhe fal juve, besoj që shihim prapë. Faleminderit, ju dëshiroj punë të mbarë suksese. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, kaq sa i përket këtij emisioni, ne do të takohemi javën ardhshme dhe deri atëherë mirëmbëjtje.